Po, por ju gjithmonë keni përballë Zotin Ram. Çfarë ju bën të mendoni që këtë herë do e keni në anën tuaj dhe do mendoj për atë që ju e konsideroni të drejtë, por për Zotin Rama patjetër që nuk është drejt. Un as kam menduar as do mendoj ndonjëherë që Zoti Rama do të jetë me ne. Un nuk them që Zoti Rama është politikani që merret më tepër me opozitën dhe un po tisha të njëjtën gjë do të bëja si ai. Të ja them sepse normalisht por do të shikonte të forconte vetë vet, por edhe patjetër do të psonte kundërshtarin. Kjo na bën të mendojmë që edhe ju nesër nëse vini në pushtet do bëni të njëjtën gjë dhe opozita do përballet me të njëjtat ngërdhëshje apo jo. Po me ngërdheshje jo, me dobësime kundërshtare për të gjitha, pra ai çka ka bër? Faktorizuar, i ka hedhë gjithë në një, ai ka i bënë qok, në drejtori, në ministri dhe i ka bër për veten dhe ka dobësuar gjithmonë opozitën. Ky është faji i faktorit reformës zgjedhore, sepse ne u detyruam si Partitë Demokratike në koalicionet që kishim të fusnim në listë Partisë Demokratike dhe ala atë të tjerë, ose mali mend. Sot ata të gjithë ata që kanë marrë votat e demokratëve, flirtojnë me Partinë Socialiste ose bashkojnë votën me Partinë Socialiste. Kjo do thotë që ju nuk i bët për llogaritje të mirë në momentin që i futët ata në pjesën tuaj dhe këtu kam përshtypjen i referoheni Zotit Idrizi apo jo? Jo, shoku Lulit i referohem se si ka bërë llogaritë mirë, se futen fare, ishte ai që i bënte kalkulimet në fund. Un po të them që ka pas shumë demokratë që kanë marrë shumë vota dhe nuk kanë hyrë pikërisht deputet për fajt të gjithë skemës ose të reformës elektorale. Përse përket pjesës tjetër, un të gjithë komisioneve timore të tjera që është mërgoni nga dhe tjera, është vërtet që kemi bërë luftë e forë dhe nuk besoj se imi të heqën në këto. Është pranuar që të fillohet me këto dy komisionet e para, unë nuk di që ka një marrëveshje të cilët kemi anulluar ose të zhbërë kërkesën tonë ose të heqim dorë nga gjithë komisionet e tjera. Pastaj për çështje me Gonigal, pavarësisht gjithave, unë mendoj që ka një sot një hetim nga SPAK, me kërkesë po të Partisë Demokratike dhe Rigazmend Bardhit që realisht presim rezultat dhe mas ato ngjarje të fundit dhe dënimit të fundit që është bërë me Gonigal në Amerikë, unë pres me padurim sa të vi dosja e plotë, sepse di që është bërë një kërkesë nga ana jon për të marrë dosjen e plotë dhe për të parë se çfarë ka thënë realisht në lidhje me lidhjet që ka pas në hyrjet në zyrat e kryeministrisë që kanë qenë pa protokoll, dokumentat që ka marrë nga zyrat e kryeministrisë që kanë qenë pikërisht pa protokoll dhe pa asnjë lloj informacioni zyrtar, pra dhënë shkresës zyrtare. Pra do duhet të di këto që ne gjatë gjithë kohës kemi trumbetuar me të madhe, do duhet i kishim në mënyrë që nesër dhe SPAK-u të referohesh me një letër porosi, pra të kemi dhe ne specifik të kallëzimi jonë. Pra edhe përse përket portit Durrësit, kur që ka më vjetë dhe më galopante, se miri shkep nuk e se ka në një lidhë interesi që mos ta, që të eshi dorë nga jo. E para një, sepse pa turpsisht në Parlamentin Shqipërisë dhe në për komisionin në thaj që nuk da gjojsh asin lek nga bugjeti shtetë, shtetin ndërkoj që të po të shikojmë me mdhaja dhe shtesat e fundit që ka bërë qeveria ose alukimin e miliona euro fondeve që janë bërë dhe për spostimin që do t'i bëhet portit dhe pra gjithë spostimi portit nga aty në Porto Romano ku është tjetër, pjesa tjetër dje që do bëhet komplet me ekskluzivisht në bugjetin e shtetit. Pra vetëm vjen një nga Alabari edhe me 7 milion euro kërkon ndërtoj fitoj këtu 1.4 miliard lekë. Pra e kupton çan do vetëm Shqipëri kur ne paguajmë 3 fishin për spostuar për qokën e kryeministit porti, edhe nga ana tjetër gënjehet. Vetëm për këtë në gjithë botën do kërkojnë çdo qeveri. Po dhe ne kemi gjë që kemi prandaj janë opozita përballë zoti Korreshi që ta bëjmë punën e tyre si duhet dhe qeveria të jetë vështirësi për të marrë vendime të tillë. Ne kemi ngel të marrim kallashe sepse a ke parë ndryshime rregullore, nëse do të kishte një gjykatë kushtetuese eficiente, ne pritëm ja 3 vjet që s'kishte, por eficiente nuk mund ta lejë ta pezulloj me në mes një proteste, mos marrin konsiderat të shqyrtojnë ndryshimet e rregullore të Parlamentit Shqipërisë. Nuk po shtoj asgjë. Faleminderit që ishit në këtë transmetim dhe ndat opinionin tuaj me ne. Të dëmosh 2 muaj një deputet të opozitës, por është skandal, është soi që ti. Un jam i pari që nuk komentoj kurrë vendimet e gjykatave dhe këtë besoj duhet ta bëj gjithë secili për ne. Faleminderit. Absolutisht, po presim me padurim vendimin. Patjetër. Faleminderit që ishit me ne.